Besoj se të gjithë e dini aromën e jashtëzakonshme të samunave të sapo dalin nga furra. Kjo është një recetë e samunave të mbushura me sugjog dhe zdenka. Le të fillojmë përgatitjen e këtyre samunave. Për këtë recetë na duhen 2 vezë, 1 lugë e vogël krep, 1 lugë e vogël sheqer, 4 lugë të gjelës vaj dhe i përzije mirë së bashku. Pasi i kemi përzier, shtojmë 1 gotë me ujë të ngrat. Gota është 200 ml. Gjithashtu shtojmë edhe 1 gotë me qumsht të ngrat. Gota është edhe kjo 200 ml. Përzijem së bashku dhe shtojmë 2 lugë të gjelës far buke. Fara e bukës shtohet më njëherë pas ujit dhe qumshtit të ngrat për arsye që të vijë më mirë. Pastaj vazhdojmë nga dalë duke shtuar miellin. Mielli shtohet derisa të formohet një brum i butë. Brumi ka filluar të formohet mjaft mirë, ta shëngjeshim edhe me dorë. Brumin e kemi bërë gati dhe do ta lëmë të pushoj për 45 minuta deri në 1 orë. E mbuloj. Në anën tjetër përgatisim sosin për mbushjen e samunave. Shtojmë sos domatesh, hudër të bluar, origano ose majdanos, biber të zi, veget dhe biber me fara. E përzijem dhe e lëmë një anë derisa brumi të na bëhet gati. E ndajmë sugjukun në copa. Dhe ngrim në rende edhe kaçkavallin. Pas 45 minutave, brumin e kemi gati dhe marrim e largojmë nga ena ku ka pushuar brumi. E largojmë brumin nga dalë dhe e ngjeshim pak me dorë. Pastaj, i ndajmë në kuleç. Nga ky brum mund të nxjerrim 6 kuleç mesatar, ose 6 samuna mesatar, por mund të nxjerrni edhe më shumë nëse i bëni më të vogla. Tash e marrim dhe japim formë rrëmbullake, një nga një.
Pasi kemi vendosur samunat me një anë, ta shmuarim dhe i shtrim. Pasi t'i shtrim, i marim dhe i mbushim. Samuna nuk shtrijet edhe shumë hallë, duhet të jetë i trashë sa një gisht, ose edhe pagës më i hutë, varsisht sa ju dëshironi të jetë trashë. Fillon mbushja me sos domatesh, të cilën e kemi përgatitur më parë me melmesa, shtojmë kaçkavall, e rendisim sugjukun, i shtojmë gjysmë zdenke, djathë zdenka, dhe shtojmë prapë mbi edhe pak kaçkavall. E palosim, e mbyllim mirë, dhe i kthejmë rrethin. Të njëjtën procedurë e vazhdojmë edhe me samunat e tjerë, pra deri në përfundim të samunave. Samunat i vendosim në tepsi, pra tepsi e si kemi shtruar letër për pjekje, e lye mbi me vesë. Dhe i hedhim fara susame. I vendosim për pjekje pavarësisht për 25 minuta në temperaturë maksimale. Samunat janë pjekur dhe lëshojnë një erë të jashtëzakonshme. Janë të pjekura mirë në të gjitha anët. Le ta marrim dhe ta presim një samun dhe ta shikojmë se si duket edhe nga brenda. Nëse ju pëlqen receta ime, ju lutem bëni like dhe bëjeni subscribe. Faleminderit që më ndoqët.